Para se të ndish një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Loredana dhe Mozik njihen si çifti i ulën ngritjeve. Pasi konfirmojnë ndarjen para disa ditësh, dy këngëtarët kanë postuar foto nga e njëjti vend. Pas shumë fjalëve të thënë lart e poshtë, Loredana konfirmoi para disa ditësh ndarjen nga Mozik. Përmes një postimi në Instagram, ajo është shprehur se është ndarë sërish nga reperi. Loredana ka thënë se ata të dy janë shumë kokëfort dhe se pas realizimit të albumit të përbashkët, kuptuan se nuk mund të kenë një marrëdhënie të shëndetshme. Por kjo foto, e publikuar nga ata të dy në të njëjtin vend, ka krijuar disa pikë pyetje të mëdha për fansat e tyre.